i shkarkuar nga posti i kryebashkiakut si subjekt dekriminalizimi, por ai është me fuqi të plot politike. Ish kryebashkiaku Elvis Roshi prezantoi ministrin Arben Ahmetaj si deputetin e ardhshëm përfaqësues të Kavajës. Sonde, të gjithë strukturat e partisë së listës së Kryet të Kavajës, jemi mbledhur për të bërë një prezantim të deputetit të ardhshëm, ministrin Arben Ahmetaj. Media lokale raportoi se kjo ishte mbledhja e parë organizative e strukturave të Partisë Socialiste për zgjedhjet që vijnë, ndërsa ministri Ahmetaj pohoi. Do të jem koordinator për zonën e koordinatorit Partisë Socialiste i deleguar nga kryesia për Kavajën dhe Rogozhinën. Superlativa për punën e Elvis Roshit si kryebashkiak dhe e njeh ende si të tillë. I drejtë për drejtë jam shumë i sinqert me surprizën time me Kavajën si një qytet jo më si ai qyteti i vjetër i karrocave me kuaj, po si një qytet i urbanizuar që kryetari së bashku me ju e ka bërë një qytet bregdetar që tërheq realisht 40% të turizmit të Shqipërisë. Edhe për këtë ju kongratuloj, ju uroj edhe bravo ju qoftë. Bravo ju. Xheloz se me gjithë punën që ka bërë si deputeti Gjirokastrës nuk e ka konkuruar dot Roshin e Kavajës. Madje dhe e kanë paralajmëruar për çfarë e pret tashmë. Kam bërë shumë punë në Gjirokastër, i kam premtuar edhe kryetarit që ta çoj, edhe kryetarit të partisë për të parë se çfarë kemi bërë në Gjirokastër. Dhe para se të vija këtu, një person shumë i lartë politik më thotë të paralajmëroj, thotë se do të dëgjoj Belaja me kryetarin e bashkisë. I thash pse? Nga fillimi tha, deri në fund do kërkoj vetëm projekte. Në deri tani mburesha me ato që kisha bërë në Gjirokastër, po sinqerisht sa që është bërë këtu, nuk është bërë në asnjë vend të Shqipërisë. Ahmetaj ka lançuar sfidën e socialistëve për qarkun e Tiranës. 18 deputet nga ky qark dhe mandati i dytë i Ramës për kryeministër garantohet, deklaroi ai. Ahmetaj beson tek puna e Elvis Roshit dhe kryesocialistit të Kavajës, Gentian Daja.